Rikthehemi me pjesën e tretë në emisionin Sport Show, do të flasim për Formula 3, vetëm pas pak do ta kemi Lirim Zendelin në linjë të drejtë për drejtë, por para se të lidhemi me të, do të flasim me Naimin, kolegun ton gazetar nga Klan Kosova dhe Art Motion, për startin dhe finishin e garës që u mbajt sot në Britani, aty ku Lirim Zendeli rezultoi dyti. Naim, mirë se erdhe, fillimisht hym me një herë në temë sepse nuk kemi shumë minuta në dispozicion. Faleminderit shumë për ftesën fillimisht. Po, i këshim fillu me njerë me pamit e startit garës Formula 3-shit, sot që pa ta knatësin definitivisht me komentu. Kjo është pjesa e fillimit, Lirim Zendeli ka startu sot në pozitin e dytë, pasi në garën e së shtunës 10 shea po rrotullohet më rapsht, edhe starton njërë kontra në ditën e djelë. Këti ka ra me startu pozitin e dytë, me njëherë në start kalion pozitin e parë dhe gjatë gjithë garës, do më thonë prej fillimit, deri në gjirën në 20 e ka u heqë, mënyrë maestrale, perfekt, do më thonë asë një gabim ma të vogli nuk ka pasë. Është sfidu, i vetëmi garuës që e ka sfidu në këtë proces, ka qenë bend viskal, pjesa tjetër kanë qenë 8 sekunda larkë ti në gjdo periull të shtegut. Edhe ishim dollë të pjesa përfundimdare, ku zhvillohet aja drama e vërtet. Zendeli Finishi. Zendeli Finishi, është këtu te kalon bend viskal në gjirën e 20, bëtë fjallë për këthesat e fundit të garës për shpërblimin e ma në Britani në Silverstone. Por, pak, sekunda më vënd, tani du të ashojmë, Zendeli nuk dorëzohet dhe e sulmon në pjesë e fundit, bëtë fjallë për këthesat e fundit të shtegut Silverstone. Tani du të kemi momentin, këto është pjesa e drejt, pas kësoj të në tënë të kalimin, ta është vjen momenti, ja këtu, hapet hapsira e të në tënë, me zonën DRS, këthesa tjetër e mban, vjen këthesa e para fundit, para vijës së drejtë të finishit, dhe këtu është aja pjesa ku penalizohet, ja kjo. Rëshqitja e vogël, pa besushme. Një rëshqitje që është milisekundëshe. Dhe deli dytë e Zendeli. Dhe deli dytë e Zendeli për 100 e sekundës. Kjo është aja që mund të përshkruaja në... Okej, e kemi në linë të drejtë për drejtë Lirim Zendelin dhe Sali Ajdini që është menageri ti. Falënderit shumë që jeni me ne sonde në Sports Show, Lirim dhe Sali. Po e pysim fillimisht Lirimin, cili ka qenë emocioni e juaj, sidomos në këto këthesat e fundit, kur fatkeqësisht nuk arritët të afitornit garën, por sigurisht se është sukses edhe pozita e dytë në Silverstone, në Britani. Po, gjithësisht është sukses, por emocioni gjithë pak të alavi. Kam pas pak presion, por kam majtë kokën lirë dhe besoj që të angarën e kam bo, do më thonë, pak gambime. Por gumët 5 runda para së përfundohet gara, më prishën edhe s'kam pas më shansë me mbajt pozitën e parë. Që ka ndodhi më saktësisht në këthesën e fundit, Lirim, kur edhe u te i kaluat? Edhe apo atë shpresë që do t'a kesh të paktën një moment që do t'ja dalësh, apo shumë shpresat aty? Ka fillu për para, ku gumi e majtë, për para në majtë, që nuk funksionoj të ma, edhe se ne ka marrë këthesën e 7, që ati pastaj që më ka kalu bend fiskal, edhe shansa ime veç ishte me lonë të më kalojë dhe me marrë shansën e DRS të parakaloj prapë në fundin e drejtës, po gumët nuk ishin më në mënyrë të mirë dhe për qatë qështu përfundu gara. Lirim, a i knasur me bolidin pasi duke që ishte perfekt sot bolidin Britani, përveç gomat që mund të fajsojmë edhe pilotin nëse konsumon shpejt gomën? Ishte, po, me vërtet, makina shumë e fort sot, kemi punu shumë ditë të bim makinën në ketë forcë dhe besoj me ketë makinë që mujna edhe me fitu gara ma të që. Po, kje dhe drejtë normal, i kom hangër gumët pak si shpejt, por
I kam dhënë krejt me i dalë për para, me i hikë pak ma shumë se 1 sekundë. Adhe mundesh me pa që tjerëve i kina hikë 8 sekunda, por ka pas shansen me nejtë në basë muar me DHS edhe me i mbajt pak gumët pak ma të mira edhe për qatë... Aman ke gare shumë interesante edhe për mua edhe pse pa fitore. Dikon 15 km nori ka përparësi në zonën DRS prapa vitës. Po. Që do thotë nuk kanë zonë. Po. Lirim, Barcelona është destinacion i radhës i garës, çka pritni prej aty? Starti sezonit kaluës ishte në Barcelona dhe nuk ishte keq. Pari kualifikim në F3 dhe isha në vendin 13. Besoj që me përgatitje më të mirë edhe me këtë ekipën Trident që mujna ta kemë një fitore në gjatë. Po flasim pak me Sali Ajdinin, i cili është menaxheri i Lirim Zendelit. Sali, kënaqësi të kemi në Sport Show drejt për së drejti, cili është emocioni juaj që jeni duke përkrahur një super talent, siç është Lirim Zendeli, që po shkëlqen në Formula 3, edhe ne kemi fatin edhe kënaqësinë që transmetojmë garat e tij dhe tani ju kemi në linjë të drejt për drejt. Faleminderit edhe juve. Unë kam qenë sot shumë i lumtur, por apet jam për mu, Lirimi e ka fituar sot garën, ka qenë definitivisht më i miri në pistë. Kështu që nuk e vend dyshim absolutikisht që do të vazhdojmë me sukseset edhe më tutje. Kështu që për ta përkraj Lirimin është për mua një kënaqësi shumë e madhe edhe do ta përkraj deri maksimum, deri në fënish qëllimi jonë është. Jeni kënaqur me përkrajën dhe bashkëpunimin që po e bëni me Zendelin? Jemi shumë të kënaqur. Jam shumë i lumtur që bashkëpunojmë shumë, ne e patëm qëllimet, i vëmë ato pikat tona se qa do në të arim në këtë vikend, edhe gjithë qka i arritëm. Ne ditë në garën e shtunë e patëm qëllimin që të hecim që ashtu si që pozitën 8 dhe rinë 10, që të fillojmë të djelen nga pozita 1 ose 2. Edhe na dul ashtu si që mendu. Okej, nuk po ju mundoj më shumë, sigurisht nëse kemi diçka të reja, do të lidhemi sërish të djelen e ardhshme në pret Barcelona, edhe ju edhe ne, pasi që transmitojmë Formula 3 dhe Formula 1 në platformën ArtMotion. Lirim dhe Sali, faleminderit shumë, suksese të djelen në vikend, saksisht, se djelen është gara, por janë kualifikimet e gjitha këto, suksese në Barcelona. Faleminderit edhe juve. Faleminderit shumë. Do të lasim tani për Formula 1, nga Formula 3 kalojmë në Formula 1, me nimin në studio është edhe Blerandi, Blerand Asana, i komentatori i Formula 1. Blerand, që ka ndodhi me Mercedesin sot? Aso do lujtë shah. Sot ndodhi që ka pak më ndryshe, krasi me të igarat e kalume edhe u bo mirë kjo, që ndodhi më ndryshe se u bo më në tënë. Po shëqër mo. Diferenca kjo shumë e madhe me ekipe tjera. Edhe pse vikendin e kaluar në Silverstone ka pas sukses prap, këtë herë diçka në konfigurimin e bolidit ty në kanë gabu ose kanë harru diçka jo në regull. Po shojmë startin që po. Të fillojmë me videot që i kemi bashkarisht i po, komentojmë. Një start ka qenë start i mirë, nuk në ndru shumë pozicionë në fillim, edhe pse Verstappeni më njëherë ka fitu një pozicion. Ndërsa me që nuk ka pas aksidente, thuhet që ka qenë start i mirë. Klasin për Vettel. Delte, dyta më prej këtë Ferrari, direkt. Nëse diçka është planifiku për Ferrari me shku në njërën ma negativë, në menej që kjo sezon është komplet ajo që ka mujtë mindodhë ma negativisht, nuk e di që ka mujtë mindodhë në sen Ferrari dhe Vettelit, që në gjirën e parë e pason një rëtullim, një silje në rrethë dhe delja shtegut, që në gjirën e parë, edhe bjenë në pozitën e 20, po diku ka fundi garës e kemi pas një komunikim të Vettelit me skuderin e ti që i thot me një farforme që vetë keni dashtë që tu me qenë në këtë pozitë edhe e keni gabu për mënej planin për ditën e sotme. Kjo të regon që nivelli bashkunit me styrë është në pikën 0. Okej. Okay. Pleran, që ka ndodhë me gomat e Mercedesit?
Qyshe përmenda, kanë gabu diçka në konfigurim, nuk është hala e qartë, sepse edhe vetë Hamiltoni edhe Bottas unë dëgjoshin në radio të... Po, kanë të shtypje më shumë se sa duhet Mercedesi për toke? Po, definitivisht kanë më shumë downforce se sa ekipet tjera. Unë po e thëmë dëshmi, shtypje në toke. Po, shtypje. Dëshmi për këta është vetë rezultati. Më thonë... E pa besushme, i ishte 6 apo 7 gjiro në fund, gomat ishin si të kishin ndaluar po, jemi të folë për gomat më të ndryshme, gomat forta. Unë nuk kom pone e jashtë. Jo, mena 6 ose 7 gjirove nuk kemi sigur të sakë. Sakë, se kur shkojnë fund aty e me të... Do thonë për 6-7 gjiro, gomat e forta ju kanë plasarit, fakt e ishin bo ato blisters që ju thojnë anglisht. Letove diçka pas garës, çka shkruajtë në medjet? Nuk ka alo diçka konfirmim për Mercedesi cila ka qenë arsyja, po definitivisht diçka është gabu, ose nëse ka ndosht me e bo këtë si lloj testimi, me një lloj konfigurimi për me marrë në rezultat. Mercedesi nuk jenë bashkë pameshëm për me bo kësi gabime, po të shohim për garën arshme. Flasim për Hamiltona im. Hamiltoni, këto e lejon, e lirën hapsiren të bokset e kemi tash. Po, amjen tjetër, po. Hamilton në boks. Ja, këto futet në boks edhe... A frenimi i vrodhshëm? E lejon, jo, është ma vonë, frenimi i vrodhshëm nuk kanë këto gjerime, nuk e di pse edhe nuk u morë për bazas nga fia, jo, nuk e di pse edhe pse ke kogja dyshim. Këto boksi, këto ndrohen pozitat. Do më thonë, këtu i lejohet prap mundësia vetelit me dalë për para se shkaku i gomave të plasaritën a vetelit u dashme hi, po mendej Hamiltoni u dashme hi në boks. Edhe nuk kom pa, ka që shpesh me hi në boks. Sa komentojmë jo se jo, po edhe sezonat e ma hershme që ka që shumë me hi në boks, shkaku i gomave nuk kom pa. Po, praktikisht gomat kanë qenë të parashikuara me zgjatë dikon 18 xhiro, 20 xhiro, gomat e forta. Tërsa mrena 6 xhirove kanë pas plasaritje. Mrena 15 xhirove që kanë rrezik me eksplodu. Kështu që ka qenë shumë më e shkurt jetë gjatësia e ty nëse sa që ka qenë në parë. Ma bërë, për këpytje në radio, Hamilton, a ka gjose që të mbjetoj me këto goma dhe të mos shpërthejnë? Po, nuk e dija e ke vrejt qka kanë bu ekipi i Mercedesit. E kanë marë për bazë gomën që e patë më hershme, edhe e kanë hapat pjesën e plasaritën, edhe kanë pasë sa ka sasi të gomës, edhe në bazë sa e kanë thonë vëzit se ka ende gomë. I vyken i farloj konfirmime, sepse edhe ky edhe Bota si jënë konë... Konfirmime edhe besim shtes. Pa tjetër, se dytë jënë konë me një konfuzion, me një farloj pasigurije. Po, java e kalu, i kemi i kalu, për shumë 3-4 gjirët e fundit, kanë qenë shumë stresuse për ta. Po, në kdesat e fundit, si u fut temel të? Mirë po, prap, fatkesisht për Mercedesin në këtë rast, edhe këtë vikend, nuk u po që e kanë regullu problemin i cilë është parashit vikendin e kalu. Bile vikend në kalum është parashit në gjirot e fundit. Në këtë vikend u parashit prej fillimit garës, dhe mëllon prej gjiros 10. E kemë album të i kalimin? Po, e kemi album të i kalimin, kemi është me Raikkonenin, është një duel mjaft interesant edhe në fund Raikkonenin të regën në respekt pak ma shumë për Albonin edhe Liran Hapsiren. është kjo pjesë, këto futen në kthejës bashk, kokë me kokë, nuk vendos me shty ma shumë, ja Liran Hapsiren. Pasi edhe Raikkonenin e po që në këtë rast Albonin është dukshëm ma i shpejt. Ke dueli mirë, mu po. Kem një të egalim tjetër të Leclerc. Edhe ajo, Leclerc këtë është interesant me Lando Norris, është në këthes, i vim pak frenim i vrullëshëm. Ja këto momente. Po, kur këthejnë në këthes, është kokë me kokë. Po. Ju bjenë duel njëjtë si kur ajo me Raikkonenin dhe Albonin, por Leclerc ku ikë në këtë rast. Oke, Verstappen Bottas, kemi pas një duel edhe mes tyre, Deran. A, këtu kjo më ka përqy mas shumë për Deran. Verstappen Bottas, tash të pak besi që vijim pamjet. Që kjo është? Po, kjo është faktikisht ku ka ndodhë... Ndrimi goma. Ndrimi goma, Bottas është të varë. Boksi. U shqiet për lartit, Bottas e të kalan. Tash bashkohen dytë, momentin që e krym pit stopin, është e pa besu shumë sa shpejt i doli Verstappen, që ka ndodhe? Po shumë shpejt për shkak se, po gomat definitivisht ka qenë arsyeja numër një. Verstappen këtu i ka gomat e reja, edhe plus i ka gomat e mesme, që pritjet me qenë dikon 0.6 sekunda ma shpejt për gjiro. E njëtën ku Bottas i ka gomat e konsumume, përveç gomat e konsumume, ka atë stresin edhe konfuzitetin e problemit me goma. Edhe ky edhe Hamiltoni, shumicën e gjirove kanë shku në vozitje safe.
safe mode për me majtë tempën e vetë, po jo me bëjt gjiro të shpejtë, vetëm për me i kursy dëmtimin e goma. Po, ky del me qenë problem serios për momentin. Ajo që mbefasoj ishte 3.2 ndrimi i gomave për Verstappen, kur dihet se Red Bull mban rekordin ndrimin e gomave 1.9 sekonda, po më duket që 3.2 ishte... Mos të bëjke këto, ky dal ke para botas. Ti ishte një sekund më herët, nuk do t'i dilte e botas dhe ndoshta nuk do t'i shëftote, me gjithse te i kaloj shumë shpejt. Pak vones, pak Verstappeni, mirë po tempo e ti ka qenë shumë ma e mirë se sa e dy Mercedesve në këtë rast. Jo pëse Mercedeset jenë t'ka dalshëm. Ata janë prapë ma të shpejtit në drejtë, në gridë. Flasin edhe për Hamilton, i cili ka bërë disa të ikalime sot. Po, të ikalime dhe di, kanë fillu momentin kër e ka bërë pit stopin e fundit, edhe i kanë bërë goma me i përdohër, dhe më thonë, për 6 gjiro, 7 gjiro të alshme. Ashtë si çdo naj me shvizu. Po, kjo ka qenë maksimumi i ti që i ka jep me arrit Leclercon, me arrit Bottasin, po normal, nuk ka pas shansa me arrit Verstappeni, që i ka qenë gati 10 sekonda për para ti. Po atëpër nësoj që me problemet që i patën, prapë jenë menazhu mirë. Këta dytë kanë mujtë me përfundu edhe jashtë apodiumit. Veç këtë shumë interesant komunikimin në radio me ekipin që i këthanë, kam down, që të soni. Jo, faktikisht ja u dhanë lejen dyve me luftu, mirë po dhëtë me i silë bolidat në pitstop. Po, sak, ashtu ishte. E shumë edhe finishin. Po, edhe pisa përfundimtore, realisht u votu Verstappen edhe piloti ditës, po njëkosisht ke edhe për musët, ke edhe showmeni ditës, i ka pas një dy momente kyqe që më kam bu muni shumë mirë. E para ke kur, mas një periude, e kuptën Red Bulli që ka pas plasaritit gomave të Mercedes dhe i lajmërën këti, i thot, kujdes tash, mos i jep bolidit shumë, se duhet me rujt vetën, mësë mi te kalu. Tha, okej, nuk mëjmë pajtu me kësë strategi, tha se së mëjmë vëzditë si gjyshe. Edhe dyta në gjirën e fundit, kërë e kuptoj krejt që janë krejt në fund finesht, tha, qëshinja e një mirë, tha, e një dehidru e që a ju kanë djersi duar, tha. Mene, tha, dezinfektusin, tha, pastroni pak dur. Jo, për suksesi ti është te për i madhë. Krasume, vishë ma larkë se me kolegun e hipës ti, cili ka qenë disa pozita ma poshtë, edhe dijen kualifikime, edhe sot gjatë garës. 22 vjeqar, mirë, po, ka të diferencë të madhë me kolegun e hipës ti. Bolid është njëtë, po, nuk është bolid, i cili ka mundësi me i konkuru Mercedeset. Kjo është definitivisht merit e Max. Renditën e përgjithshme, kënd e kemi tani lider? Hamiltoni është. Hamiltoni është. Edhe ndoket tash mas kësaj fitore, ndoket në vend dytë ka dalë Verstappen. Është apo jo? Mendoj që ala është Bottas në pozitën e dytë, Verstappen është më afër. Renditjen se mora. Okej, cila do tjetë gara radhës najmë? Njëjtë, Barcelona. Edhe në F1 do tjetë e njëta ku u thonë F1-shi, u thonë F3-shi. Kush është më favorit në Barcelon? Ka këthesat shpejta... Zakonisht nëse merët për bazë viti kalium, Ferrari ka bu shumë mirë aty, po... Ferrari po si vjetë... Po si vjetë ka ndërshu tash. Tjetër kalkulim. Kur jemi të renditja, Lewis Hamilton është në vendën e parë me 107 pik, Max Verstappen është në vendën e dytë me 77 pik, Valtteri Bottas 73 pik, Leclerc 45 poshtë, Lando Norris është i 5 me 38 pik. Sebastian Vettel është në listë eqë? Jo, nuk është. Vjen. Ta shojnë. Okej, falemderit shumë, Diran. Falemderit juve. Falemderit dhe për juve. E sigurisht që përveç që Formula 1, Formula 3, shumë garave tjera, qoftë në judo, qoftë box, kickbox, MMA, kemi edhe garën në NBA, që është thyer pas pandemis, po përshka këtë kohës nuk do të mund të flasim sonde, për të sigurisht javët në VM do t'ja kushtojmë një pjesë të veçantë NBA, pasi është në fazën ku do të përcaktuar ekipet për playoff, Luka Doncic është duke bërë mrekulli dhe është duke thyer shumë rekorde, qoftë në klubin e Dallas, qoftë në komplet NBA, e cili është bërë basketbolisti më i ri, i cili arrin një triple-double fantastik në NBA, po është të theju hyrin histori të Dallas Mavericks për triple-double me shifrat më të larta në histori të klubit, kështu që NBA vazhdon të transmituet ekskluzivisht në platformën Art Motion, disa ndeshje transmituen edhe në kanë Kosova, kështu që sigurisht për mes promove do të mund të shjeni se cilat ndeshje do të jenë në javën që vjenë. Plus tash pason paza play-offit. Po, që do tjetë shumë nëzirë. Shumë nëzirë. Shumë arsye për të shoqëruar me Klan Kosovë, jo vetëm të djelave për çdo ditë të javës. Ne do të shihemi te Sporti Special dhe Minuta e Fundit. Ju na ndiqni edhe në rrjetet sociale, Sportin e Klan Kosova në Facebook dhe Instagram. Faleminderit që sonte ishit me ne. Natën e mirë.